Kompanitë regjistruara në parajsat fiskale nuk do të lejohen të garojnë për kontrata publike, ndërkohë që të gjitha koncensionet që janë dhënë gjatë viteve të fundit do të hetohen. Ky është një ndër synimet e Partisë Demokratike në luftën kundër korrupsionit dhe praktikave abuzive. Nuk do të lejoj asnjë operator offshore në tendera, gara dhe koncesione. Duke nisur një betejë për të luftuar jo thjesht korrupsionin përmes këtyre praktikave, por dhe luftën ndaj monopolit dhe kontratave abuzive që janë dhënë përmes këtyre skemave. Me një institucion të besueshëm ndërkombëtar, do të kalohet në lup çdo koncesion dhe PPP i dhënë, duke përfshirë një hetim të imtësishëm të çdo kontrate të dhënë këto vite. Në prezantimin e planit për biznesin, Krye Demokrati Basha u zotua të krijojë një mjedis favorizues për mbështetjen e çdo biznesi, duke pezulluar për një vit gjoba ndaj tyre. Hapi parë do të jetë një moratorium 12 muajsh, pra një vit i tërë gjatë cili do të ndalen gjobat nga organet lokale apo qendrore për bizneset dhe do të reformohet tërësisht sistemi inspektimit. Ne do ta ulim dhe do ta kufizojmë me ligj edhe numrin e inspektimeve dhe kontrolleve ndaj bizneseve. Gjatë një viti nuk do të bëhen më shumë se 10% inspektime apo kontrolle të bizneseve. Basha tha ndër të tjera se nëse vjen në pushtet brenda 100 ditëve, do të shpallë programin fiskal të taksave,